Fitimi 500.000 euro. 500.000 euro kushton një apartament 1+1 tek Koka e Skënderbeut. Kjo të lë të kuptosh se si do mbushen ato gropat e shkreta dhe kur do prishen. Në fillim të pranverës. Termi është rruga rjetëzohet, ato gropat besojnë qershor do bëhen baklava prap. Kam dhe një pyetje të fundit për ty. Natyrisht që ka një lloj shqetësimi në pjesën rebele të kësaj popullate, pjesa që është gjithmonë kundër, pjesa që do ndryshim, pjesa që është mërzitur nga ky mbretërim 12 vjeçar kaotik, problematik, me thënë drejtën, i qeverisjes njerëzve, kryeministit e të njerëzve të tij. Bëhen hamendësime në përrethët caktuara, think tanke, familje, darka private, takime me të huajt dhe qoftë edhe kështu në një hije e pika që s'u bie se flasin megjithatë për të ardhmen e Shqipërisë, kujdo që ka mundësi ta bëj këtë punë, kërkohet një motiv pse mund të shkaktohet një ndryshim, praktikisht një rënje. Në qoftë se do të kishim pyetur ty, unë sot po të trajtoj fort si opozitar ty, ti në fakt me një lloj insistimi dëshiron të qëndrosh ke shifrat, ose ke zhvillimi, ose ke investimi, nuk dëshiron të bësh pjesë ke grupi sopatës. Por edhe jam dakord, qëndrojmë edhe këtu në mes, është interesante, pak safe, po interesante gjithsesi. Sipas mendimit tënd, cili do të ishte një element që do kishte ndryshuar këtë statu quo të lodhshme? Është pyetje shumë e vështirë. Jeni mësuar me pyetje të lehta, mo xhan. Jo, ajo është siç e shoh unë, ne jemi ende në ndikimin, me që e nisëm pak me brezin para 90-s, sidomos në votime ne jemi ende në ndikimin le të themi influencës brezit vjetër. Në momentin kur brezi i ri patjetër duhet aksesohet më shumë, duhet influencohet më shumë. Në momentin që brezi i ri do marri influencën e duhur politike, do kërkoj ndryshim, do arrit. Me gjithë respektin si brez, forconi shtyllën kurrizore se do ta merrni hapësirën që pretendoni dhe që natyrisht duhet ju vi edhe juve që të bëni. Influencoj sa më pak brezin e vjetër, unë them se aty pastaj fillon ndryshimi. Të falenderoj që ishe në bisedë me mua, shpresoj të flasim në të ardhmen prap. Faleminderit shumë. Dashur teleshikues, ishte Oltion Rumbullaku analist, ai shkruan shumë në Facebook, madje unë kam parë që për çështje të zhvillimore i ka bërë edhe pyetje ose le të themi ndoshta